Si u ndjet gjatë ditës së djeshme? Në atë fjalim? Ka qenë ditë mbushur me plot emocion. Është një përgjegjësi e madhe kur për herë të parë do ta merresh fjalën dhe ta përfaqësosh Kosovën. Dhe nuk është e lehtë ta bësh këtë. Jam ditë tepër e lumtur, njëjtën kohë dhe shumë e nderuar që e kam pas këtë mundësi. Isha edhe me kolegët të tjerë nga delegacioni i Kosovës, të cilët i kisha afër me përkrahjen e tyre. Dhe ka qenë me të vërtet një moment i veçantë, njëkohësisht gjithashtu edhe nën kryetarja e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës e bëri një hapje shumë të rëndësishme, ku i njoftoj dhe më thonë të gjithë për të drejtën e fjales që kemi tani, por edhe të një të nko na uroj një mirë se ardhje, kështu që ka qenë në vërtet moment i veçantë. Është një moment i veçantë, në fakt, do të mbetet edhe në historinë e Kosovës, edhe ju, ashtu si që në fakt keni mbetur edhe me historinë tuaj të mbjetesës. Kosova pret të antarësohet në Këshillin e Evropës, nuk e di si kanë shkuar bisedimet, sa optimist jeni se do të arrini të zinë vendin tuaj me të drejta të plota aty ku ju takon në atë asamble të Këshillit të Evropës? Jemi në rrugë të mirë, është duke punu shumë nga të gjitha institucionet, përfshi Ministrisë e Punëve të Jashtme, Ministrës Gërvala, Zëvendës Ministrit Ahmeti, gjithashtu edhe kemi ambasadorin i Seni këtu në Strasburg, pa tjetër delegacionin që e kemi në Asamblejnë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku jemi të përbëm të më thonë prej grupeve të ndryshme parlamentare, dhe jam shumë i njohës kolegëve të mi për punën dhe bashkëpunimin, angazhimin e tyre pa marë parasysh cila subjekte politike i përkasim. Është një moment i rëndësishëm për Kosovën, kështu që të gjithë po punojmë së bashku. Gjithashtu kisha dashur ta shfrytëzoj këtë mundësi që t'i falenderojmë edhe delegacionit të Republikës së Shqipërisë, që na kanë qëndru afër, gjatë gjithë kohës kanë qenë me ne, dhe është shumë e rëndësishme përveç që kemi edhe deputetë nga delegacione tjera që janë shqiptarë dhe domethënë i kemi këtu si një zështesë për këtë proces.